أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. شكو استندروا على السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باتشا مرسيد بغاتيت الله عز وجل شوفشن بيو تاكوي مسيري شتفلاسيم بر محمد صلى الله عليه وسلم أبو كونكرتيش شتفلاسيم بر ديسو أسبكت تمورال التلارت نتسلن جين دي محمد صلى الله عليه وسلم. Muhamedi alayhi salatu wasalam, ashtu siç e kemi përmendur dhe po vazhdojmë që ta përmendim, ishte praktikuesi më i miri i Kur'anit. Për këtë neve duhet që të na ngrej kjo që ta mësojmë Kur'anin dhe pastaj ta shohim praktikën e këtij Kur'ani tek jeta e Muhamedit sallallahu alaihi wasalam. Muhamedi alayhi salatu wasalam urdhërohej në Kur'an që të bënte sabër, të bënte durim. Allahu azza wajal i thonte atij: Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. O Muhammed, bëhu edhe ti durimtar, bëhu sabërli ashtu siç ishin pejgamberët e vendosur, pejgamberët sabërli para teje. Allahu azza wa jalla thante dikun tjetër në Kur'an: Fasbir sabran jamila. Bëhu durimtar, sabërli o Muhammed, por me një sabër të mirë. Me një sabër fruitdhënës, efektiv. Allahu Azza wa Jall në një vend tjetër i thonte fasbir inna wa'da Allahi haq. Bëhu durimtar, sabërli, përqëndrohu. Inna wa'da Allahi haq, me të vërtet premtimi i Allahut Azza wa Jall është hak, se ai do të ndihmoj ty dhe do të triumfoj thirrjen tënde. Muhamedi alayhi salatu wasalam si i përkthej në jetën e tij këto ajete. Ajo është që do të flasim në pika të shkurtra. Muhamedi alayhi salam u urdhëru me sabër. Atëherë e janë që të shikojmë të gjithë së bashku sabri i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam si ishte në jetën e tij praktike. Fillimisht duhet që ta dini se Muhamedi alayhi salam lajmëron për veten e tij se nuk ka askush që është do të thotë përsekutuar dhe është munduar që të frikë të fusin frikë tek zemra e tij. Dhe i kanë bë lloj-lloj intriga, nuk ka askush që i kanë ndodh këto gjëra më shumë se sa që i kishin ndodh Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Por në të njëjtën kohë Muhamedi alaihi salatu wasallam e ngrit një paralele dhe dëshiron që të tregoj se të gjitha këtu nëse i ndodhin një njeriu, një besimtari, le të di se kjo është shkak i imanit të tij të fortë dhe e lidhjes së tij që është e fuqishme me Allahun Azza wa Jall, dhe për këtë lajmëroi në hadithe të vërteta, sprovohen pejgamberët më shumë se sa të gjithë njerëzit. Pse? Sepse sprovohet njeri në bazë të imanit që ka. Pejgamberët padyshim që kishin imanin shumë më të fortë dhe më të plotë. Për këtë edhe Allahu Azza wa Jall i sprovoi më shumë, ndërsa besimtarët sa më shumë që ngritën në iman, aqë ma shumë i ushtohen edhe atyre sprovat. Si që edhe e përmend Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, nëse aje e ka besimin, e ka imanin, e ka fen e fort, të fuqishme, thotë Allahu Azza wa Jall, thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se Allahu Azza wa Jall jashtën dozën e sprovave që të shikoj rezultatin e sabrit të ti. Se sa po të reguat durimtar, sa bërlindaj atyre sprovave që Allahu Azza wa Jall është duke e sprovuar me te. Dhe ta dim që në jetën e kësaj bote, ni rokollisemi në sprova. Gjdo gjendje jonë është sprov. Gjendja kur jemi të rinj është sprov për ne dhe për dikën tjetër që kujdeset për ne. Gjendja kur ne arrim pjekurin dhe formojmë familje, është sprov për ne se si po i menaxhojmë ata që i kemi nën për kujdesin tonë. Varfëria jonë është sprov, pasuria jonë është sprov. Në varfëri që ta shehë Allahu Azza wa Jall durimin dhe sabrin tonë, dhe në pasuri që ta shehë Allahu Azza wa Jall
shtrirjen e dorës dhe gatishmërinë për të sakrifikuar dhe për të solidarizuar me ata që kanë nevojë. Shëndeti është sprovë, por gjithashtu dhe smundja është sprovë. Shëndeti është që ta shehë Allahu Azza wa Jall se ai duke e shfrytzuar shëndet aty ku Allahu Azza wa Jall është i kënaqur, dhe smundja është sprovë që Allahu Azza wa Jall ta shehë se ai jemi nga durimtarët, të cilët e kuptojmë se jeta me të gjitha parametrat e saj është sprovë për ne. Për këtë, në çdo gjendje që kalon njeriu në jetën e kësaj bote, në të gjitha ato ai është në sprovë. Dhe Allahu Azza wa Jall këtë e përmend në Kur'an, "Ellezî khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum." Ai është Allahu Azza wa Jall që ka kriju vdekjen dhe jetën që liyabluwakum, të ju sprovoj juve. Atëherë e kuptuam që jeta dhe vdekja janë sprovë për njerëzit. Dhe krejt ajo që gjendet mes jetës dhe deri tek vdekja, krejt janë sprovë për birin e Ademit, për njeriun që jeton në këtë sipërfaqe të tokës. Atëherë, si duhet që ti të kalojmë këto sprova? Si duhet që ti qasemi gjendjeve që ne jemi në ato të sprovuar? E shohim që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam si i qase atyre dhe se çfarë durimi, çfarë sabri bënte ai në ato sprova. Padyshim që qëllimi i krijimit të njerëzit dhe qëllimi i krijimit të njerëzimit në përgjithësi ishte vetëm që të tregoj ai gatishmërinë e tij për ta adhuruar krijuesin Allahun Azza wa Jall. Dhe Allahu Azza wa Jall këtë e përmend në Kur'an në disa vende. Dhe e përmend që nuk i kam kriju vetëm që të më adhurojnë, është për qëllim njerëzit dhe gjërat. Dhe gjithashtu i drejtohet në Kur'an Muhamedit alayhisalam dhe të tjerëve, adhurojeni Allahun Azza wa Jall deri në vdekje. Do të thotë qëllimi i krijimit tënd është adhurimi, atëherë vazhdo në këtë gjendje deri në vdekje. Por adhurimi a është një çështje e lehtë që është në përputhje me epshin dhe me dëshirat e saj, apo është një çështje që duhet në të ketë njëri një lloj sabri dhe sakrifice dhe durimi që të mujta realizojnë jetën e ti, pa dyshim që adhurimi, ibadeti, duhet që të shoqërohet me një dozë bukur të madhe të sabrit, që të jetë rezultate. Sepse për ndryshe, nuk ka mundësi që të ketë ibadeti, ose të jetë ibadeti ashtu si duhet, nëse fillimisht ai ibadet nuk fillohet me sabër dhe nuk përcillet dhe nuk përfundohet me sabër. Muhamedi alayhisalam si bënte sabër në adhurimin ndaj Allahut Azza wa Jall? Muhamedi alayhisalam si bënte sabër ndaj ibadeteve kyçe, sikur se namazi, agjerimi dhe kështu me radhë? Muhamedi alayhisalam ishte ai që e nxitte veten, e stimulante dhe mbi këtë ai edhe i bëntja një lloj presioni vetës së tij që të ecë në këtë rrugë dhe të adhuroj Allahun Azza wa Jall një të vetëm dhe të mos shkëputet nga kjo gjendje. Muhamedi alayhisalatu wasalam përveç ibadeteve obligative që ishin namazeve farz, agjërimit farz dhe kështu me radhë, Muhamedi alayhisalatu wasalam e ushtron të vetën dhe kushtimisht po themi i obligon të vetës së tij edhe disa ibadete që ishin të pëlqyera, por ai dëshironte që të tregoj se unë jam i gatshëm që të flijoj për Allahun Azza wa Jall, që më i dha të gjitha këto mirësi, të flijoj edhe nga vetja ime diçka në mënyrë vullnetare. Muhamedi alayhisalatu wasalam bënte sabër në namazin e tij të natës, aqë sa, subhanallah, përshkruhet nga bashkëshortja e tij Aisha. Thot, aqë shumë, Muhamedi alayhisalatu wasalam, e mundon të vetën në namaz natë, sa që arrin të gjendja të te fattaru kademah, i ajeshin këmbët, bile, kushtimisht, po e përkëtimi, filonin që ti qahen këmbët nga namazi i gjatë i natës. Dhe Aisha radhiyallahu anha, kur e po këtë gjendje të Muhamedit alayhisalatu wasalam, dhe e po këtë përpjekje maksimale që bënte ai për të adhuru Allahun Azza wa Jall në namaz natë,
që nuk ishte nga 5 obligimet, nga 5 farzët. I tha një dit, oj dërguar e Allahot, Allahu Azhugjel ti ka falë ty të gjitha mëkatet e mëhershme, po eventualisht, nëse edhe bën në i mëkat, edhe ato ta ka falë Allahu Azhugjel, se të ka garantu që li e gëfira le ke Allahu ma te qëdëme min dhembi kjo ma te akhar, se Allahu ka për ti falur krejt mëkatet e kaluara, po edhe në të ardhme nëse bën në i mëkat. Pse atëherë t'jo i dërgumi Allahot? Po e mundon vetën kaqë shumë. Dirin këtë mos, po e mundon vetën sa që po të ndodhin këtu do të të fryrje, aje të këmve nga qëndrimi gjahët në namaz. Muhamedi a.s. dëshiroj që asaj dhe të gjithë umetit të ti t'ja përqej këtë mesaj. Tha nëse Allahu mi dha këtu mirësi, a mos t'jo më në robë falenderus ndaj Allah të zëvqel. Dëshiron të të tregaj falenderimin, mirënjohje ndaj Allah të zëvqel për mirësit që ja kishte dhenë. Por a realizohej kjo vetëm se, pasi që Muhammed a.s. Furnizohej me sabër dhe gjatë këti procesi, a i ishte kushtimisht, po e përmenim që ishte për plët sabër, sepse nuk ka mundësi që një njeri të kaloj një natë të tërë, pasaj dy dhe kështu me radhë gjithë jetën e ti në një gjendje të ibadetit, që nëse i referohemi për shkrimeve të namazit pejgamberit a.s. namazit natës, e shohim që ishte një namaz i gjatë disa orsh. Atëherë nuk ka mundësi që dikush disa orë të qëndroj para Allah të zogjel, vetëm se aj është furnizu me sabër dhe me durem dhe e ka kuptu që nuk ka mundësi që njeri ju të shpre mirënjohin e ti para Allah të zogjel vetëm se nëse është i durushëm dhe është sabërli. Në anën tjetër, Muhammedi a.s. aq e ushtron të sabrin në qështjet e agjerimit sa që ndodh thot Aisha radiallahu anha ndodh që e agjeron të muin të tërin, sikur se muajin Shaaban apo muajin Muharram. E agjeron të thuaj se të tërin, ju një dit, dy, po thuaj se agjeron të muajin të tërin, dhe kjo vetëm që të tregoj se jam mirë njëhës për mirësit dhe dhuntit të tua o Zotim. Thot në një hadith Abu Bekr radhiyallahu an, thot ishim në një udhtim për udhtimeve të Muhamedit a.s. dhe ishte koha shumë e nxehtë dhe ishim agjërueshëm dhe ishin disa nga shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam agjërueshëm sepse ishte muaji Ramazan. Thot të gjithë ata e morën në lehtësimin e Allahut azza wajel dhe e prishën agjërimin. Thot Muhamedi alayhi sallatu wasallam ishte i vetmi që vazhdonte të agjëronte edhe pse nxehtësia temperatura ishte aq e lartë sa që të gjithë ne thot Abu Bekr radhiyallahu an do të thotë fillonim që të fladiteshim pak me ujë për shkak të temperaturave të larta, ndërsa thot Muhamedi alayhi salatu wasallam ishte ai që na printe dhe ishte agjërushëm. Bënte sabër që ti tregoj Allah të zogjel gatishmërinë e ti për të sakrifiku vetëm me një qëllim që ta ari kënaqësi në Allah të zogjel dhe të shpreh gatishmërinë e ti për të sakrifiku në rrugë të Allah të zogjel. Pa dyshim që Allah të zogjel nuk dëshiron nga ne që të mundohemi për te mundësis dhe të ngarkojmë vetën, edhe atë në ka lajmru në Kur'an. Allahu nuk e ngarkon robin me diç që është për te mundësive të ti. Por, Allahu Azogjel dëshiron që të shehë nga robi i ti që Allahu është duke i dhenë mirësi të shumëta, ti shehë disa gjurëm të sakrificës së ti për hirë të Allahu Azogjel. Dhe këto pa dyshim janë gjurëm të mirënjohje së ti karshi mirësive, begative, dhuntive të Allahu Azogjel. Shumë kishte sakrifiku Muhamedi a.s. për të shpreh adhurimin e ti, ibadetin e ti ndaj Allah të zogje. Por, të shohim një form tjetër të sakrificës të sabrit të Muhamedi a.s. përveç asoj në adhurime.
thirr janë rrugën Allah të zogjel, me të cilën është obligu Muhammedi a.s. Pastaj edhe krejt ata që ndjekin atë deri në ditën e gjykimit. Krejt ata që ndjekin, gjithë ata që ndjekin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, janë të njëjtën kohë thirrësa për tek rruga e Allahut azza wa jall dhe për tek mësimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se ai ishte urdhëruar që të thret njerëzit në rrugën e Allahut azza wa jall me urtësi, me zgjuarsi, me larg pamësi dhe gjithashtu Allahu azza wa jall kishte treguar se edhe ata që ndjekin atë do të vazhdojnë rrugën e tij në thirrje. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Kjo është rruga ime. Allahu i kishte thënë në Kur'an në fund të surës Yusuf që të thotë Muhammedi alayhis salam. Kjo është rruga ime. Ad'u thras për tek Allahu azza wa jall. Unë fillimisht do thotë unë Muhammedi alayhis salam thras për këtë rrugë wa man tabi'ani dhe ata që më ndjekin mua. Do thotë ata që më ndjekin mua gjithsesi duhet që të thrasin për tek Allahu azza wa jall. Secili prej neve është një therrës, një davetxhi për tek Islami dhe për tek shpëtimi i përhershëm tek Allahu azza wa jall. Por Muhamedi alayhi salatu wasallam, ai që hapi këtë shteg, çfarë vështirësi kishte në thirrje. Muhamedi alayhi salatu wasallam u ballafaqua me vështirësi të shumta gjatë hapjes së shtegut të thirrjes. Dhe padyshim që thirësi në rrugën e Allahut azza wa jall duhet të furnizohet me sabër, edhe nëse ja merr mendje që është i kompletuar në të gjitha aspektet, por i mungon përgatitja e sabrit, le të di se thirrja e tij do të jetë e dështuar përderisa ai nuk i shton sabrit që e ka ende sabër dhe durim, dhe ta di që në këtë rrugë nuk do të dalë shpëtimtar vetëm se ai i cili është sabërli, durimtar, dhe se Muhamedi alayhi salatu wasallam të gjitha peripetit, do të thotë barierat që u vendosën pranë tij, para tij, të gjitha ato i tejkali vetëm me sabrin që kishte tek Allahu azza wa jall dhe me mendimin e mirë që kishte për Allahun azza wa jall se ai do ta ndihmoj. Për këtë Muhamedi alayhi salatu wasallam me momentin që i erdhi shpallja, filloi që t'i thras njerëzit. Filloi që t'ua përmend atyre se Allahu azza wa jall atë e kishte dërguar. Por a u prit ky lajm prej tyre me zemër të hapur? Jo. Ai lajm prej më të afërve, prej më të afërmve të Muhamedit alayhis salam u prit me tallje, me përbuzje, me ofendime dhe akuzat të ndryshme, por Muhamedi alayhi salatu wasalam ishte urdhëruar që në surët e para që kishin zbritur, në surën Muzzemmil, fasbir sabran jamila, bën sabër, po sabër të mirë, kualitativ. Ajo është që nëse ata tallen, ti mos e lë rrugën e Allahut azza wa jall dhe thirrjen për te. Edhe nëse ata të përsekutojnë, të dhunojnë fizikisht, mos e lë rrugën dhe thirrjen për tek Allahu azza wa jall. Për këtë Muhamedi alayhi salatu wasalam ishte i përgatitur me sabër dhe vazhdoi që të ballafaqohej me ta, me talljet e tyre, me akuzat e tyre, me brohoritjet, duartrokitjet kur ata qeshëshin dhe përqeshëshin me Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Ai Muhamedi alayhi salatu wasalam vazhdoi dhe e dinte që rruga për tek Allahu azza wa jall, rruga për tek thirrja në shpëtim, gjithsesi duhet që të kaloj përmes këtyre akuzave. Dhe se Allahu azza wa jall nuk e kishte sprovu vetëm Muhamedit alayhi salatu wasalam, por të gjithë pejgamberët para tij dhe të gjithë njerëzit e mirë para tij ishin sprovuar që të akuzoheshin, të përsekutoheshin dhe kështu me radhë, dhe i vetmi mësim që ishte i përbashkët i këtyre ishte se këta triumfuan duke bërë sabër. Këta arritën suksesin duke bërë sabër. Këta arritën shpëtimin dhe lumturin reale duke bërë sabër. Për këtë Muhamedi alayhi salatu wasalam në fillim shpalljes kur u urdhëruar që ti thrastash haptazit do thot njerëzit, hipin njërë nga kodrat e Mekës dhe i thirrit të gjithë fiset dhe të gjithë njerëzit. Dhe u tubuan atë
dhe Muhamedi alayhi salatu wasalam u akumtoi atyre mesazhin e Allahut azza wa jall. Thuani fjalën la ilaha illallah dhe kuptimin e tij çka e ngërthen kjo fjalë, kuptojeni drejt. Dhe dijeni se kjo është vetëm një fjalë që ju çon drejt shpëtimit. Dhe duke filluar nga hoxha i tij Abu Lahebi, dhe të tjerët filluan që të talleshin dhe ta mallkonin Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, por Muhamedi alaihi salatu wasallam nuk u aktheu me të keqe dhe nuk i kërcnoi ata me përjashtim të asaj se vetëm ata të cilët janë ndjekësit e kësaj fjale me të vërtet, ata janë të shpëtuar, askush tjetër. Për këtë, Muhamedi alaihi salatu wasallam pas kësaj thirrje u përsekutu dhe fizikisht, sa që duke qëndruaj në namaz, erdhen dhe hodhen në beturinat, ndytësirat e shtazve në supet e ti, dhe erdhen dhe vendosen një litar në qafën e ti, dhe erdhen dhe u munduan me format ndryshme të talëshin dhe ta përdhunanin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, për Muhammedi alaihi sallallahu alaihi wasallam ishte i vendosur dhe ishte sabërli dhe edinte se nuk ka mundësi që të arri fjale Allah të zogjel në të gjitha anët e globit, vetëm se duke u persekutu, vetëm se duke vuajtur në fillimet e saj, deri sa Allahu azhugjel të ngrit fjallën e ti. Dhe se kur shokët e ti vinin, sikur se Khabbab ibn al-Arat dhe të tjerët, kërkonin që Allahu azhugjel të shpejtoj procesin e daljes nga kjo gjendje, Muhammedi alayhi salatu wasallam i thonë të, innekum qaumun të sta'gjilun, ju jeni një popull që po nguteni, Allahu ka caktu që nuk ka mundësi të arrihej, tek të arrihet lumturia dhe të ngritet kjo gjendje vetëm se pasi që të sheh nga ni vendosshmërinë dhe sabrin. Pasi që Allah azza wa jall të sheh se e kemi për një mend se dëshirojmë të ngrisim fjalën e Allahut azza wa jall dhe të thrasim njerëzit për tek Allahu subhanahu wa taala. Nuk ka mundësi që të vish shpëtimi përderisa ti nuk e tregon se je i gatshëm me vuajt dhe je i gatshëm mi bajt të gjitha ato që thuan për ty, vetëm për realizimin e ambicieve tua, e ajo është që ti shpëtosh njerëzit, ti nxirësh ata nga errësirat e mosbesimit në dritën e besimit dhe njëshmërisë dhe tauhidit. Muhamedi alayhi salatu wasalam ballafaqoi me të gjitha këtu, por ai asnjëherë nuk thyhej shpirtërisht, por ishte i bindur se shpëtimi dhe triumfi vje pasi që njerëzit t'i kalojnë këto procese. Muhamedi alayhi salatu wasalam pasi që i shteri të gjitha mundësitë e thirrjes në Mekë dhe i thirrje ata hapur azi, fshehur azi, në mënyrë kolektive, në mënyrë individuale, i thirrje të mëdhej, të vegjlit, i thirrje ata udhëheqësit e fiseve, pastaj i thirrje edhe popullatën mbrenda fiseve, e besuan një numër i pakt i vogël. Dhe Muhamedi alayhi salatu wasalam e pa që ka nevojë që ta zgjeroj rrethin e thirrjes. Dhe i shfrytëzonte kohën, e shfrytëzonte kohën e haxhit kur njerëzit vinin dhe mblidheshin në Çabe dhe në Muzdalife dhe në Mina dhe kështu me radhë. Nga fiset e huaja larg Mekës, shkonte që t'ua kumtoj atyre, t'ua tregoj fjalën e Allahut azza wa jall dhe t'i thras për në besim. Subhanallah, edhe gjatë këtij procesi që ishte i vështirë, t'i thras njerëzit e huaj që ta ndjekin dhe ta pasonin dhe ta besonin Allahun azza wa jall, pasaj ta besonin Muhamedit alayhi salatu wasalam se është i dërguar i Allahut azza wa jall, duke parë ata që Muhamedi alayhi salatu wasalam ishte njëri i huaj. Pastaj Muhamedi alayhi salatu wasalam ishte njëri pa përkrahjen e popullit të vet fillimisht, pastaj duke pa që populli vet, njerëzit e vet, fisi vet e përjashtuan, e izoluan, zor, vështirë ishte për Muhamedin alayhi salatu wasalam një gjendje e tillë. Shtoja kësaj, Muhamedi alayhi salatu wasalam andej nga tenda në tend që t'ua kumtoj atyre mesazhin Allahut azza wa jall, vinte hoxha i tij Abu Lahebi nga pas dhe i thonte, kjo është biri vllau tim, është njëri që është shmendur, nuk din se çfarë flet, mos e ndëgjani. Subhanallah,
Muhamedi alayhisalatu wasallam nuk kthehej ka ai, nuk kthehej nga migja i ti edhe ti thante se ti je përgënjeshtar, ti je ai që po shpik dhe je duke trilu, ndërsa unë nuk jam i till, por Muhamedi alayhisalatu wasallam vazhdon te rrugën e ti dhe nuk mundohej fare të arsyetohej para njerëzve, sepse ai e kishte kuptuar se mesazhi i tij është thirrja. In alejke illa l-belag, ty të takon vetëm kumtimi, ti thirri njerëz, nuk ki ma shumë sa kaq në dorë, edhe ji urdhërum që gjatë kësaj të kesh moral të mirë, të kesh sabër, të kesh durim. Dhe Muhamedi a.s. nuk kthehej ka migja i ti, nuk kthehej nga Ebu Lehebi, por vazhdon të thirrjen edhe pse dikush prapa ti e akuzonte, i shpifte dhe kështu në radhë. Muhamedi a.s. nga kjo gjendje filloi që të mendoj të shtri thirrjen e ti dhe shkoj të populli i Taifit, që ishin disa fise, jetoj në një vend Taif, ishte një largësi 100 km prej Mekës, dhe kur shkoj atje këmbë zbathur dhe i vetëmuar. Muhamedi a.s. u prit në mënyrën më të keqe që ka mundësi të pritet një huaje në atë vend. Dhe të gjithë ata e akuzuan Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, e përzuan atë dhe i thanë se tek ne nuk i përkrahje, nuk i derë të hapur, nuk je i mirë se ardhur tek ne. Pas kësaj edhe urdhruan që fëmijët dhe mendjeletit ta përzejnë dhe ta gjuajnë me gurë Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, sa që disa plage këshin goditur edhe atë në këmbët e ti dhe në trupin e ti. Alaihi sallatu wasallam. Krejt këtë aje bënte, krejt këtë sakrifis aje bënte vetëm që dëshirante tua të regoj atyre rrugën e shpëtimit, tua ofëroj atyre mundësin e të qenurit rab i Allah të zogjel që Allahu është i knaqur me ta. Me ta, tu të regoj atyre për realitetin e islamit. Dhe kur Muhamedi a.s. u këthyje nga Taifi, në një gjendje të, do thotë, të plagosur, po gjithashtu edhe me lëtë në sy, i erdhi meleku Gjibril, me një melek tjetër dhe i than, o Muhammed, Allahu Azza wa Jall në ka dërgu të këte, kjo është meleku i kodrave, nëse dëshiran të, ta urdhërash ate, ai do t'i rafshoj kodrat të Mekës dhe të Taifit, do t'i mbës të gjithë ata banorët që janë atë. Muhammed a.s. tha, jo, asese, mesazhi që ishte dërgu ai nuk ishte mesazh për të shkatëruar njerëzit, për të zbrit dënim mbi ta. Mesazhi i tij ishte mesazh për të shpëtuar njerëzit, për të nxjerrë nga errësirat në dritë, për të mëshiruar ata të gjallë dhe të vdekur. Tha Muhamedi alayhisalatu wasallam, jo, asesi, unë shpresoj që Allahu azza wa jall nga pasardhësit e tyre, nga lozët e tyre të nxjerrë dikënd që e beson Allahun Azza wa Jall dhe nuk i bën atij shirk. Nuk tha që nga lozët e tyre të del dikush që është mirënjohës për mua dhe për sakrificën time, po tha të jetë mirënjohës dhe ta njohë Allahun Azza wa Jall, ta besoj atë dhe të largohet nga idhujtaria. Ky ishte mesazhi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe e tregoj që o Zot, unë krejt këtë çka jam duke e bër për hir tënde jam duke e bër. Dhe shpresoj knasin tënde. O Zot, nëse ti nuk je i hidhru me mu nuk, tek unë nuk qëm pesh që njerëzit janë të hidhru me mu. Illa mje kumbike gadabun alej. Nëse ti, o Zot, nuk je i hidhru me mu, une nuk e barë ti, nuk e ngarkoj vetën me atë se njerëzit tjerë janë të hidhru me mu. Sepse, kënaqësia yte o Zot është më e madhe tek unë sesa çdo sa tjetër. Dhe Muhamedi alayhis salam zbriti nga ky vend, nga Taifi, i cili është një vend kodrinor, do thotë, dhe shkoi në Mekë i vetmuar. Në Mekë nuk e pranuan që të futej. Muhamedi alayhis salam mbet jashtë vend banimit të tij dhe mbet i vetmuar, por Allahu azza wa jall dëshiroi pasoj që ti tregoj se a arrite në këtë gjendje që njerëzit ta kthyn shpinën. As kush nuk të përkrahi.
me përjashtim të numrit pak të besimtarve të dopë që ishin Mekë. E tash ti i more të gjitha sebepet që ta përcjell fjalën e Allahut Azza wa Jall, ta kumtoje fjalën e Allahut Azza wa Jall. Po. Ti i more këtu dhe nuk gjete përkrahje, atëherë Allahu Azza wa Jall dëshiroi Muhamedit Alayhis salam ti tregoj se çfarë përkrahje ka në qiell. Dhe ndodhi ngjarja e Isra's dhe Mirajit, që Muhamedi Alayhis salam pa argumente të mëdha, të qarta të Allahut Azza wa Jall dhe pa se çfarë përkrahje ka nga banorët e qiellit, nga melekët që ishin me numër, nuk e din numrin e tyre askush tjetër përveç Allahut Azza wa Jall, por i numër shumë i madh. Muhamedi Alayhis salam bënte sabër në thirrje, edhe pse ballafaquhej shpesh herë me tallje, me akuza, me fjalë të rënda që i thuhesh na ti, por Muhamedi Alayhis salam asnjëherë nuk mirej me to. Sepse ai kishte synimin e tij të qartë, e kishte cakun e tij vazhdimisht para syve të tij dhe ecte për të arritur tek ai cak. Për shembull, kur erdhi në Medinë, pasi që bëri hijrat, i kishte aty një grup nga fiset e atyre që ishin i thartë librit. Ata silleshin në mënyrën më të keqe me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Dhe prej fjalëve të rënda që i thonin Muhammedit alaihi wasallam ishte se e përshëndetin duke i thënë assalamu alaik. E kishin dëgjuar që Muhammedi alaihi wasallam përshëndetej me fjalën assalamu alaikum, paqja qoftë mbi ju. Ata janë gjësonin kësaj fjale, një fjale tjetër me kuptim shumë negativ. Dhe i thanin Muhamedit Alayhis salam, Assalamu alaik, vdekja qoftë mbi ty. Që do të thotë, vdiq sa më shpejt. Muhamedit Alayhis salam nuk ndalej, bënd të sabër edhe pse tash në Medinë kishte mundësi që të hakmirej. Por Muhamedit Alayhis salam vetëm u akthen të atyre duke i thënë, wa alaikum, edhe mbi ju. Aisha radiallahu anha e ndëgjej njëherë, duke i thënë Muhamedit a.s. ata i thartë librit këtë fjalë, dhe u hidhrua shumë dhe i mallkoi Aisha radiallahu anha, dhe tha, ja Rasulullah, pse nuk po lutësh kundër tëre? Tha, oj, Aisha, a nuk po më dëgjon që ka jam duke i thënë në atyre? Tha, ja Rasulullah, ata po të thënë ty kështu dhe kështu. Tha, oj, Aisha, më dëgjon që ka jam duke i thënë në atyre? Wa alaikum, dhe mbi ju. Thot, nëse ata thojnë vdekja qoftë mbi ty o Muhammed, duaja atyre për ne nuk pranohet, ndërsa e jona për ta pranohet. Unë i kthej atyre, u a kthej atyre duke thënë dhe mbi ju. Nëse ata më thënë vdekja qoftë mbi ty, unë i pithëm dhe mbi ju, ndërsa lutja jam, duaja jam për ta pranohet, ndërsa atyre për mu nuk pranohet. Dhe nuk mirej më shumë me ta, por e te i kalënte dhe bënte sabër, sepse e dinte që nuk ka ardhë një pejgamber, vetëm se ishte akuzu, vetëm se kishin shpif për te, sa që një dit nga ditët, aqë fort e rënduan Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Aqë fort e rënduan ate me fjalë të rënda e Muhammedi alaihi wasallam, kishte ardhur që ti thras ata në islam, tha, wa kad udhje ehi Musa ektara min dhalik, fa sabër. Në atë qëst, undal dhe tha, por vëllau e Musau, alihi salatu sam, i kishte vujt edhe sene më të rënda se sa kjo e imja, thot edhe bënd të sopër. Do të thot, Muhamedi alihi salatu sam vetës së ti i jepte kurajë, duke e kujtu se para ti kishte pejgambert shumë që bënin sopër edhe akuzoheshin me diçka edhe më të rëndë se sa aja që akuzohi me të Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Shikos të nderuar, Muhamedi Alayhis salam në thirrjen e tij tek Allahu Azza wa Jall, në thirrjen e njerëzve për tek Allahu Azza wa Jall, kishte treguar sabër dhe shëmbulltyr të shkëlqyer se si duhet të jetë një therrës për tek Allahu Azza wa Jall. Saqë përmendit në disa burime të do thotë të jetë përshkrimet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam të librave të sirrës, se Muhamedi Alayhis salam dhe armikun më të përbetuar që kishte, atë që në disa rivajete përmendet se ishte Firauni këti ymeti, do të thotë Ebu Gjehlin, shpesh herë kishte thirë për tek Allahu Azza wa Jall.
ai ishte që i udhëheqte të gjitha intrigat kundër Muhamedit alayhisalam. Muhamedi alayhisalam i lente anash ato dhe e thirrte Ebu Gjehlin, babën e ignorancës, e thirrte që të ndalej dhe të beson Allahun azza wa jall dhe të largohet nga këto punë. Patyshim që kjo na jep një dhe kurajo si besimtar që jemi, e në mënyrë të veçantë ata që e kanë marrë për si për thirrjen për tek Allahu azza wa jall, që të jenë të vendosur edhe nëse dikush për ta flet, këta asesi të mos anashkalojnë thirrjen edhe ndaj atyre, sepse zemrat e njerëzve janë në dorën e Allahut azza wa jall. Ndodh që në një çast Allahu azza wa jall jep udhëzim dhe fut nurin dhe dritën e imanit në zemrat e tyre dhe bartën nga taburi atyre që e kanë armiqsuar Allahun azza wa jall në taburin atyre që e miqsojnë Allahun azza wa jall, e dojnë dhe e besojnë atë. Shikues të nderuar, kjo në pika shkurta për sabrin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam sa i përket thirrjes për tek Allahu subhanahu wa taala. Pas një shkëputje të shkurtër, kthehemi për të vazhduar për sabrin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ndaj jetesës së vështirë që kishte ai. Shikues të nderuar, Muhamedi alayhisalam ishte sprovuar dhe me një jetë të vështirë. Muhamedi alayhisalam, ashtu siç përmendë Aisha radhiyallahu anha, nëna e besimtarëve, bashkëshortja e Muhamedit alayhisalam, ishte sprovuar që të ketë jetë të vështirë në aspektin ekonomik. Muhamedi alayhisalam ishte sprovuar me varfëri. Dhe pa dyshim që varfëria ishte diçka shumë e vështirë dhe që e pengon të Muhamedin sallallahu alaihi wasallam për realizimin e një jetese ashtu që i përshtatet dikuj që është pres dhe thirrës. Por pa dyshim që edhe në këtë kishte urtësi të shumta. Muhamedi alaihi wasallam ishte sprovuar me varfëri dhe të njëjtin kohë edhe me uri, saqë ai përmend për veten e tij alaihi salatu wasallam, thotë ka ndodhur që ka kaluar një periudhë e gjatë dhe unë e as Bilali dhe as tjerët nga sahabët nuk kishin me çka ushqeheshin, vetëm se me diçka të vogël, apo ashtu siç është përmendur në një hadith tjetër, vetëm se me gjethet pemësh. Muhamedi alaihi salatu wasallam ishte sprovu me këtë uri të skajshme, vetëm dhe vetëm që të dëshmoj para Allah të zogjel se o Zot, për të realizu mesajin dhe për të dërgu atë dhe eri tek lingja dhe përëndimi, duhet që njëri ju të sprovuhaj me krejt dhe ti te i kare atu që pastaj të kuptoj se jeta e kësaj bote nuk është asgjë tjetër vetëm se e shkurtër dhe kaluese. Muhamedi alayhisalam kishte gjendje që kalonte në tu, nuk kishte ai dhe bashkëshortët e tij çfarë të hajnë, dhe ai vendoste në stomakun e tij, në barkun e tij, një guri dhe e lidhte atë fort vetëm me qëllim që ta shuaj pak e ndjenjen e urisë. Dhe këtë nuk e bënte vetëm ai, po e bënin edhe shokët e tij të ndershëm, sikur se Abu Bekri radhiyallahu an, Omeri radhiyallahu ta'ala an dhe të tjerët. Sa që përshkruaj për Ebu Hurere radiallahu anhu, i cili përvlitej në për tokë nga uria, duke qëndru në gjamin e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, sepse jetënë një jetë të vështirë. Nuk ishte gjithë jetë a Muhamedit aleyhi sallallahu aleyhi wasallam, por disa ku, disa periudat të saktuara, ishte sprovua dhe me këtë loj të urijis së skashme. Por gjendja normali Muhamedit aleyhi sallallahu aleyhi wasallam në shtëpinë e tij ishte që ai ushqehej me atë që e përshkon Aisha radhiyallahu ta'ala anha, aswadan, me ujë dhe hurma. Këto ishen ushqimi bazë i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe thotë Aisha radhiyallahu anha, kalonte një hën dhe e dyta dhe e treta, do thotë tre muaj, thotë edhe nuk dhizej në shtëpinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam zjarë që të përgatitej diçka ushqimin zëhtë, i ngrohtë. Krejt ushqimi ishte gjërat të gatshme, hurma dhe kështu me radhë. Muhamedi alayhi salatu wasallam edhe kësaj
i bën të sabër dhe e të i kalon të, sepse e dinte që kur u pët nga Omer radhiyallahu anhu se ja Rasulullah, je duke jetu një jetë të vështirë, je duke jetu një jetë të vështirë, ndërsa për andorët e caktuar të asoj kuha, je duke jetu një jetë luksoze, Muhammed Ali sa të somë tha, une dhe shambullin që e kam në këtë botë, shambullin im dhe i kësaj botë është si kusë shambullin një udhëtari që ndalet për të pushu në njënë një pëme, pas ta e lën atë pëme dhe vazhdojnë. Edhe jeta jam në këtë botë është si kusë në njënë e kësaj pëme, është shumë shkurt dhe kalimtare. Nëse në atë hije ka në i frut që ka ronë nga jo pëme, Muhammed Ali sa të somë e pëshkun se une e marë ato dhe përfitoj dhe e shfrydzoj atë, por nëse nuk ka, nuk e kam destinacion timin për të jetu gjithmon, hijen e kësaj pëme është përshon vjetën e kësaj bote. Qëllimi ti është gjeneti, qëllimi ti është arritja tek shtëpia e rahatis, shtëpia e paqës, ajo ishte Darus Salam, gjeneti Allahot subhanahu ta'ala. Muhammedi sallallahu aleyhi sallam usprovua edhe në familjen e ti. Usprovua me vdekjen e fëmijëve të ti duke qenë ai vetë gjallë. I vdeqen Muhammedi sallallahu aleyhi sallam disa fëmijë. Thuaj se të gjithë fëmijët e ti vdeqen dhe ai me dorën e ti i varrosin me përjashtim të Fatimes, radiallahu anha. Do dhëtë Muhammedi a.s. kishtë e varrosur me dorën e ti bijat e veta, që ato nuk ishin foshnje, ishin rritur, kishin edhe fëmi, të gjitha ato Allahu Azhugjel caktoj që të vdisnin në jetën e Muhammedi s.a.s. dhe se Muhammedi s.a.s. me dorën, me duart e veta, ti lëshëjnë në dhe, edhe ti thëtë, lëmë të mirë nga jeta e kësaj bote. Pa dyshim që kjo, për gjdo këndë, që nuk e ka arrit shkallë në pejgamberllëkut, do të thëtë, sprovë për i sprovë më të rënda. Dikujt që Allahu Azhugjel ja merë një fëmi, edhe e sprovën me vdekin e ti, thuaj se jeta bëhet e errët për te, dhe krejt jeta e ti, lidhet me atë rast se kur i kishte vdekur fëmija. Dhe ai pasoj periudha jetës ti shkan vazhdimisht me vujtje dhe mërzi. Dhe Muhammed Ali sallallahu alaihi wasallam nuk i kishte ndodhur një herë që të vdiste një fëmi, por i kishte vdek Muhammed sallallahu alaihi wasallam tri vajza. Zejnebja, Ruqayya, Ummu Kulthum. Që të trija ishin të mëdha dhe të martuara. Dhe Muhammed Ali sallallahu alaihi wasallam kishte edhe nipa do të thotë prej tyre. Por Allahu Azza wa Jalla sprovoi që të gjitha ato të vdesin dhe Muhammed Ali sallallahu alaihi wasallam me lot në sy ti lëshoi ti varros edhe ti thotë lam të mirë nga kjo botë. Pastaj u sprovu edhe me djemtë e tij. Do të thotë të vegjël i vdesin fëmijët, djem. I kishte Muhammed Ali sallallahu alaihi wasallam 3 djem. Do të thotë fillimisht e kishte atë që e mori edhe nofkën për ti, Kasimin, pastaj kështë edhe Abdullahun, pastaj edhe në pleqirin e ti do të kjetë edhe një djallë tjetër, që do të quaj me emrin Ibrahim, që të gjithë këta do t'i vdesin Muhammedi s.a.s. dhe kër i vdesh fëmija djallë i ti fundit në moshën 18 muajshë, do të një vjetë e gjysë, i cilë kështë e filua që të që Muhammedi s.a.s. të argëtohej ka pak me te, Allahu Azhugjel, caktoj që e vaj t'i vdes, dhe Muhammedi s.a.s. me mori dhe me duart e ti e futi në dhej, dhe lëtët pikonin nga syt e ti, sa që sahabët u pikluan, u mërzitën shumë me këtë mërzit Muhammedi s.a.s. dhe me këtë që i ndodhi, por aje dhe aty dëshiraj që t'u apë një mësim të malë, dhe fa, inë al-ajnë le të të ma, o inë al-kalbë le jahëzën, syri lëtan, zemra piklohet dhe mërzitet, por ne asë se nuk themi asë një fjallë që hidhërojmë Zotin tonë. Kjo ishte sabre. Kjo është sabre, që do të të një gjdo gjendje që ti kalën, ndosh ato të rënda, piklimi dhe mërzije, po edhe të kundër ta, gëzimi dhe hareje, të mos dalësh nga binarët e të qenurit të rob i Allah të Zogjel,
dhe të di që në asnjën prej atyre gjendjeve mos të flas guja jote fjalë që hidhrojnë Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe Muhamedi alayhi salatu wasalam pas krejt këtyre musibeteve na kishte lënë neve edhe një duar, një fjalë, na kishte tregu që ti edhe në këtë gjendje duhet ta falenderosh Allahun azza wa jall, dhe kishte thënë alhamdulillahi ala kulli hal. Falënderimet dhe lavdërimet i takojnë Allahut azza wa jall në çdo gjendje. Në gjendjen kur jemi mirë dhe jemi në gëzim dhe jemi të lumtur, po edhe në gjendje kur nuk jemi të tillë, po jemi të mërzitur dhe të pikëlluar. Edhe në atë gjendje ne duhet vazhdimisht që ta falenderojmë Muhammed, që ta falenderojmë Allahun azza wa jall, sepse kjo ishte tradita dhe mësimet e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Muhammedi alaihi salatu wasallam bën të sabër edhe ndaj këtyre sprovave që i përmendëm, dhe asesi nuk shprehte pakënaqësi as me fjalë dhe as me do të thotë me gjymtyrët e tij dhe me gjestet e tij dhe me stilin e jetesës së tij ndaj Allahut azza wa jall, sepse më ke sprovuar me to, por e dinte që jeta e kësaj bote është e tillë, ka sprova, dhe Allahu azza wa jall nëse të sprovon dije që ai të ka përzgjedhur dhe të ka ngritur. Muhamedi alayhi salatu wasalam përveç tyre u sprovua në vetën e tij, u sprovu në shëndetin e tij, në do thot në vdekjen e tij, me një vdekje të rënd, saqë sahabët vinin dhe e vizitonin dhe thonin ja Rasulullah, shumë je duke vujt nga sëmundja. Dhe Muhamedi alayhi salatu wasalam thonte la ilaha illa Allah. Dijeni që ju njerëzit e thjesht vuani dhe sëmundjet e juaja janë një fesh, ndërsa ne pejgambert çdo dhimbt dhe çdo sëmundje kemi dy fesh më të mëdha. Ana u'aku kama yu'aku ar-rajulaini minkum. Unë vuaj dhe ndi dhimbt sa dy që ndin prej njerëzve të tjerë. Do thotë dhimbt e tina, vujtja e tina ishin shumë më të mëdha se sa vujtjet e njerëzve të tjerë. Për këtë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ndinte dhimbje, sa që përshkruhe nga Aisha radiallahu ta'ala anha, thonë të Aisha, nuk kam pa njëri të vuaj më shumë në momentet e vdekjes se sa Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Thotë, vendosnim në ballin e tij një lesk të lagur, thotë, dhe thahej ajo deri sa e lagrim një lesk tjetër. Kaq vuan të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, po edhe në ato qaste dhe në ato momente e kishte parasysh që të shkoj tek Allahu azza wa jall, të kënaqet në takimin me Allahun azza wa jall dhe në xhenetin e tij. Allah thonë të belir rafiqi l'a'la, o Zot dëshiroj që të vi atje lart tek te. Muhamedi alayhi salatu wasalam bën të sabër dhe në asnjën nga këto gjendje që i përmendëm, që u sprovua me tu, Muhamedi alayhi salatu wasalam nuk shprehi pa kënaqësi me kaderin dhe saktimin Allahut azza wa jall, por përkundrazi bën të sabër dhe treguhej me mirënjohje ndaj Allahut azza wa jall, dhe dinte që Allahu azza wa jall i shpërblen me pa kufi shpërblime, me shpërblimet pa llogari, që nuk ka mundësi të llogaris askush ata të cilët bënin sabër. Allahu thot në Kur'an, inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Allahu do t'i jap durimtarve sabërlive shpërblimet pa llogari do t'i jap shpërblime atyre, vetëm për shkak të sabrit, durimit që ata kishin bërë. Muhamedi alayhi salatu wasalam ishte do të thotë shëmbëltyra më e mirë e sabrit në rrugën e Allahut azza wa jall, e sabrit ndaj jetesës së vështirë, e sabrit në sprova dhe në telashe, edhe e sabrit në vuajtje dhe në dhimbje. Lusë Allahun azza wa jall që ta shpërblej Muhamedin sallallahu alaihi wasallam për sabrin e tij në thirrje, për sabrin e tij ndaj adhurimit, për sabrin e tij ndaj sprovave, ta shpërblej me shpërblimet më të mira që ja jep dikujt prej sabrlive. Me kaq që përfundojmë, o sallallahu a sellem ala nabijina Muhammed.